Lulzim Basha ka hedhur poshtë dyshimet e ngritura nga mediat amerikane se një kompani ruse ka paguar $150,000 për lobim për Partinë Demokratike në Washington. Prokuroria merr në pyetje Arben Ristanin për këtë çështje. Kryeministri Edi Rama thotë se çështja e lobimit është me pasojë penale dhe kërkon një hetim të thelluar për të zbuluar nëse Partia Demokratike u përdor për të destabilizuar vendin dhe për të penguar integrimin në Bashkimin Evropian. Edhe nga brenda Partisë Demokratike, Lulzim Bashës i kërkohen sqarime se kush i pagoi parat për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Astrid Patozi thotë se akuzat e ngritura Basha duhet t'i hedh poshtë me fakta. Komandanti i ushtrisë amerikane për Europën, generali Curtis Scaparotti, i jep alarmin se Moska rrezikon të destabilizojë Ballkanin në përpjekje për të shtrirë influencën e saj dhe i kërkon Washingtonit më shumë vëmendje për rajonin. Zbardhet zhdukja e 36 vjeçarit Kreshnik Beqiraj. Hetimet zbuluan se ai ishte vrarë 8 muaj më parë nga shoku i ngushtë i cili u arrestua. Babai i viktimës thotë se djali u vra në gjumë pas një konflikti për qeran. Temperaturat rriten deri në 25 gradë Celsius këtë fundjavë, por sinoptikanët thonë se java tjetër do të nisë menjëherë prej të hënës me shi, ndërsa fundi marsit do të rikthejë të ftohtin e stinës së dimrit. Mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këtë moment. Lulzim Basha i ka mohuar lidhjet me kompaninë Binjata Trade, duke thënë se Partia Demokratike ka paguar për kontratat e lobimit vetëm $125,000 dhe jo shifrën prej $675,000. Është një intervistë dhënë për emisionin Opinion mbrëmjen e dieshme në Klan. Ai ka hedhur poshtë akuzat për kontakte me rusët dhe ka shtuar se të hedhë në gjyq revistën Mother Jones. Lulzim Basha hodhi poshtë në emisionin Opinion në televizionin Klan çdo të dhënë të botuar nga revista amerikane Mother Jones, në lidhje me një pagesë të bërë nga një kompani ruse për llogarit Partisë Demokratike për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Musing Capital Partners ka deklaruar në Departamentin e Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara se ka marrë $675,000 nga Partia Demokratike, përmes 3 pagesave të kryera në shumën e $150,000, $25,000 dhe $500,000 në datat 24 e 27 mars dhe 9 qershor të 2017-s. Pagesa prej $150,000, siç rezulton nga deklarata e bërë nga Musing Capital Partners në Departamentin Amerikan të Drejtësisë, është bërë nga Binjata Trade, një kompani pas së cilës qëndrojnë rusët. Por Basha tha se ai nuk kishte dëgjuar kurrë më parë për Binjata Trade. Partia Demokratike as nuk ka marrë, as nuk ka dorëzuar një shumë të tillë tek zoti Muzik. Pra sa është totali që ju këtë? Totali që ky ka marrë është 25,000, totali që firma tjetër ka marrë është 100,000. Ju se njihni fare Binjata Trade? Absolutisht jo. Se keni dëgjuar kurrë? Absolutisht jo, derisa zoti Muzim bëri deklarim. Binjata nuk ka asnjë marrëdhënie me PD-n dhe PD nuk ka asnjë marrëdhënie me Binjatën. Të gjitha këto akuza, tha Lulzim Basha, kanë për autor kryeministrin Rama. Akuza për lidhje me rusët është qesharake. Partia Demokratike nuk ka patur dhe nuk ka asnjë kontakt të drejt për drejt ose indirekt me asnjë person dhe me asnjë kompani ruse. Jeni sigurt për këtë që po thoni? 1,000%. Mund ma përmendni? Teza e Diramës e ka porositur te një gazetë ekstremisht e majt, e cila financohet nga miku i tij George Soros, që dihet publikisht që është miku i tij. Janë martuar dy interesa. Interesi i Diramës për të hequr vëmendjen nga kokaina, nga droga, me interesin e një gazete ekstremit majt për t'i rënë Trumpit. Vetë revista reagoi me anë të një deklarate për akuzat e Bashës se ishte paguar nga Edi Rama, edhe pse Lulzim Basha paralajmëroi se do ta hedhë në gjyq për shkrimin e bërë. Ekspertët tanë ligjor po shikojnë mundësinë për të hedhur Mother Jones në gjyq për pasaktësi dhe prishet imazhit. Musing Capital Partners e përmend shumën prej $150,000 që ka marrë nga Binjata Trade si në kontratën e deklaruar me kompaninë offshore, që zotërohet nga rusët, ashtu edhe në suplementin e deklaratës, në të cilat sqaron si dhe nga kush u paguan në tërësi $675,000 dhe se si për llogari të lobimit pro Partisë Demokratike në Washington, ajo pagoi $100,000. Kontrata e lobimit flet për takime me bashkëpunëtor të Shtëpisë së Bardhë, kongresmen në media, përfshirë kontakte me një gazetar të New York Timesit dhe një intervistë në Breitbart News.
Se takon deklaratave të bëra nga Lulzim Basha në emisionin Opinion për kontratat e lobimit, ka patur një reagim edhe nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ai thotë se përgjegjësia penale e Bashës është e padiskutueshme, por kërkon që të hetohet më thellë për të parë nëse Partia Demokratike është përdorur për destabilizimin e vendit a dhe për të penguar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Edi Rama premton se do t'i shkojë deri në fund zbardhjes së historisë së kontratave të lobimit të Partisë Demokratike përmes një kompanie në pronësi të 2 shtetasve rus. Kryeministri i cilëson si mishmash korruptiv kontratat e bëra nga Selia Blu, por dhe qëndrimet e mbajtura nga Lulzim Basha për të njëjtën çështje në harkun kohor të 3 muajve. Rama ju referohet deklaratave të bëra nga Basha në emisionin Opinion mbrëmjen e kësaj të njëjteje, por dhe në dhjetorin e vitit 2017. Që se njëni fare Beneta Trade? Absolutisht se jo. keni dëgjuar kur? Absolutisht jo, derisa zoti Muzim bëri deklarim. Nuk e di kush është fare. As nuk kam se ta di fare, më. Partia Demokratike ka lidhur një kontratë konsulence, jo kokaine. 2 kontrata. Njëra për njërën ka paguar $100.000, për tjetrën ka paguar $25.000 nga llogaria vet bankare, nga të ardhurat që merr nga buxheti i shtetit si parti politike. Ajo që duhet zbardhur sipas kryeministrit është nëse Partia Demokratike u përdor për të destabilizuar vendin, ndërsa për përgjegjësinë penale të Lulzim Bashës, Rama është i sigurt. Që është një mishmash në shkelje të hapur me pasoja penale të disa ligjeve të vendit, as kjo nuk diskutohet dhe për këtë mjafton të dëgjosh qoftë edhe vetëm këto 2 prononcime krejt kontradiktore, që është e habitshme që të gjenden disa rus bujar dhe jo vetëm rus, që do të nxjerrin nga xhepat e tyre $500.000 për një parti shqiptare, as kjo nuk diskutohet që e bën mishmashin edhe më skandaloz, ligjërisht e politikisht. Por që kjo histori s'mund të mbyllet pa u zbardhur deri në fund nëse ka apo jo interferenca malinje forcash të huaja për të përdorur opozitën shqiptare në funksion të cënimit të imazhit të Shqipërisë me qëllim pengimin e procesit të integrimit evropian dhe destabilizimit të vendit, kjo është absolutisht e padiskutueshme. Nuk ka munguar reagimi i vet Bashës, i cilëson si akuza qesharake që vetëm një mendje megalomane si Edi Ramës tot ai mund t'i bëj. Sipas Kryedemokratit, Partia Demokratike s'ka shkelur asnjë ligj dhe nuk ka asnjë lidhje me asnjë individ, organizat, kompani apo interes rus. Lulzim Basha thotë se di dhe qëllimin e kësaj fushate kundër Partisë Demokratike, që e lidh me përpjekjen e kryeministrit për të pushuar hetimet për Samir Tahirin, si dhe për të larguar vëmendjen e opinionit publik nga droga dhe krimi, që siç thotë, janë rreziku kryesor i destabilitetit për Shqipërinë. Por kryeministri ka dhënë përgjigje edhe këtij reagimi të Kryedemokratit, duke shkruar në rrjetet sociale: Lulzim boll me erret në pantallona, shko vet në prokurori, thot ai, dhe rrëfeu përpara organit akuzës, se i organi kundra akuzave nuk të mbulon më. Dhe duke mbetur tek e njëjta çështje, Partia Socialiste thotë se për të zbuluar prejardhjen e parave të lobimit të Partisë Demokratike duhet që të përfshihet edhe FBI-a. Socialistët i kanë kërkuar përsëri këtë të premte sqarim Lulzim Bashës për të vërtetën e parave të paguara nga kompania ruse për të lobuar në favor të Partisë Demokratike. Kush janë njerëzit që kontaktuan me biznesmenët rus në emër të Partisë Demokratike? A ishte vetë Basha ai që negocioi me ta? Çfarë i premtoi Basha këtyre rusëve në këmbim të parave të tyre? Për Partinë Socialiste, prokuroria duhet hetoj pavonesë, madje në bashkëpunim me FBI-n. Lulzim Basha ka luajtur një rol dhe një lojë shumë të rrezikshme dhe të papërgjegjshme që ka vetëm një fund të mundshëm. Bankën e të akuzuarit për disa krime të parashikuara nga kodin penal, një hetim gjithë përfshirës dhe në bashkëpunim me FBI-n dhe autoritetet britanike për të kuptuar deri në fund nëse marrëzia korruptive e Lulzim Bashës në rrugën e tij qore drejt fitores pamundur të pushtetit ka shkuar deri në cënimin e sigurisë të Republikës së Shqipërisë. Selia Rozi kërkon gjithashtu Partisë Demokratike të deklarojë se sa para të tjera me prejardhje ruse apo në rajonin lindor të Europës janë përdorur gjatë fushatës zgjedhore të qershorit 2017. Prokuroria ka pyetur për më shumë se një orë sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Arben Ristanin lidhur me prejardhjen e parave të lobimit. Mësohet se Ristani ka deklaruar se gjithçka është bërë tashmë transparente. Arben Ristani është pyetur në prokurori për kontratat e lobimit të këtij subjekti politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para zgjedhjeve të 25 qershorit 2017. Ai ka qëndruar rreth 1 orë e 10 minuta në zyrën e prokurorit Gjergj Tako. Ristani është pyetur në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të këtij subjekti politik mbi nënshkrimin e këtyre kontratave
dhe burimin financiar të tyre. Mësohet se zyrtari i lartë i Partisë Demokratike ka sqaruar se kontratat janë transparente, të deklaruar edhe se nuk ka asgjë për të fshehur. Janë rreth $675.000 të përdorura në 3 kontrata të ndryshme në 2 kompani lobimi. Të dyja këto kompani janë të regjistruara në parajsat fiskale. Qëllimi i kontratave ishte sigurimi i takimeve me zyrtar të nivelit të lartë të administratës së presidentit Donald Trump apo dhe intervista në media të ndryshme atje. Për llogari të këtij hetimi hetuesit kanë marrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pasqyrat financiare që Partia Demokratike ka dorëzuar në KQZ. Do të verifikohet nëse $675.000 të përdorura për lobing në SBA janë të deklaruar si shpenzime të fushatës elektorale. Prokuroria nisi hetimet për këtë rast kryesisht pas shkrimeve të publikuara në media se pagesat e kryera ishin të dyshimta. Për dyshimet e hedhura nga ana e mediave ndërkombëtare se kompani offshore të drejtuara nga biznesmenë rus kanë paguar para për llogaritë të Partisë Demokratike për lobim në Washington, Lulzim Bashës i kërkohen tashmë sqarime edhe nga brenda partisë. Astrid Patozi thot në një intervistë dhënë për televizionin Klan se Basha duhet paraqes prova për të hedhur poshtë këto akuza të rënda. Ish në kryetari i Demokratëve komenton edhe zhvillimet e fundit në parti. Edhe brenda Partisë Demokratike, kryetarit Lulzim Basha i kërkohen sqarime për dyshimet e ngritura nga mediat ndërkombëtare, si revista amerikane Mother Jones dhe artikujt e publikuar në New York Times dhe Zërin e Amerikës, në lidhje me pagesat e bëra nga një kompani offshore me pronar rus, për lobim në Washington për llogaritë të kësaj force politike. Ish nënkryetari i Demokratëve Astrid Patozi në një intervistë për televizionin Klan, thotë se për këtë çështje që implikon partinë e tij, Lulzim Basha duhet të përgjigjet me prova. Pavarësisht konsideratave apo marrëdhënieve që unë mund të kem me Lulzim Bashën, sigurisht unë jam i prirur që të mos e besoj që ky lajm është i vërtetë. Dhe uroj shumë që ditët në vijim, po ndoshta që sot, mund të paraqiten prova që për sa thuhet nuk përputhen me të vërtetën. Ky shqetësim ushtohet shumë të tjerëve që Patozi ka ngritur prej kohësh për fatin e Partisë Demokratike në drejtimin e Bashës. Zhvillimet më të fundit të kryesisë ai ishe si fillim të krizës për të cilën fajson Lulzim Bashën. Gjithçka po ndodh është thellim i krizës, edhe futja në një spiral tjetër të një farse zgjedhore që me siguri që do përmbyllet në Kongres. Do jetë një kongres i amnistimit të krimeve politike të leadershipit Lulzim Bashës. Do të noterizoj partinë personale të Lulzim Bashës. Një kongres i parakoshëm mund bëhet atëherë kur nuk ka debat, por nuk mund bëhet kurrë atëherë kur ka një debat ndezur brenda partisë. Sepse Lulzim Basha, kur u zgjodh vet, nuk pranonte që të shtynte me një ditë datën e zgjedhjes se thoshte mandati është 4 vjeçar. Tani ky kongresi po bëhet i parakoshëm dhe gjithë pyetja është çfarë nguti ka Lulzim Basha që nuk do të ezaurojë debatin e brendshëm të Partisë Demokratike, po duke shkelur statutin, pretendon që do të rregullojë statutin. Kur pyetet për krijimin e një force të re politike, ish nënkryetari i Partisë Demokratike thotë se betejën ka zgjedhur për ta bërë në partinë ku militoi prej më shumë se një dekade, me qëllim për ta shpëtuar atë nga shkatrimi e për ta rikthyer në një forcë fituese. Nuk duhet keq kuptuar si dobësi fakti që ne po presim, i kemi dhënë shans, i kemi shtrirë dorën Lulzim Bashës dhe kujdo tjetër që ta dëgjojë siç duhet këtë këmban, po në rast se ai do të bie në vesh shurrë, sigurisht që ne do ndjekim rrugën tonë, e cila hapat e cilës do të vendosen gjithmonë në kolegjalitet dhe në komunikim dhe në konsultim të përditshëm dhe të përhershëm me demokratët. Astrid Patozi akuzon Lulzim Bashën se ka personalizuar Partinë Demokratike dhe e drejton atë si pronë të tij përmes familjarëve dhe të afërmëve. Partia Demokratike ka vijuar me akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama në lidhje me ngarkesën prej 613 kg kokainë që u kapën në Durrës. Nënkryetari i Komisionit për Rendin dhe për Sigurinë Flamur Noka tha se pas trafikut qëndron vëllai i kryeministrit. Sasia më e madhe e drogës fort e kapur ndonjëherë në Shqipëri, 613 kg kokainë e pastër, ka përfunduar deri tani jetime dhe fatkeqësisht deri në fund procesit duket se do rezultojë jetime. Edi Rama hesh dhe nuk tregon a ka lidhje me kokainën kolumbiane i vllait i tij Olsi Rama dhe lan duart thjesht me shkarkimin e një drejtori në portin e Durrësit. Përfitoj nga ky rast t'i them edhe Ulsiut
edhe çdo avokati apo zëdhënësi të qeverisë së kokainës se turp kombëtar më të madh nuk ka se të shndrosh atë dheun në parajsën e drogës dhe në parajsën e krimit të organizuar. Komandanti i ushtrisë amerikane për Europën, Curtis Scaparoti, ka dhënë alarmin se Moska rrezikon të destabilizojë Ballkanin në përpjekje për të shtrirë akoma më shumë influencën e saj. Komandanti i ushtrisë amerikane për Europën, generali Curtis Scaparoti, jep alarmin se ndikimi rus rrezikon të destabilizojë Ballkanin. Ai kritikoi Shtetet e Bashkuara se nuk po i kushtojnë vëmendje rajonit, çka po shfrytëzohet nga Moska. Hapësira për të cilën aktualisht jam i shqetësuar është Ballkani. Rusia është duke punuar në Ballkan. Shoh se i kemi hequr syt nga ajo zonë. Është një hapësirë ku ne mund të kemi sërish probleme në të ardhmen. Komentet generali amerikani bëri gjatë raportimit përpara Komitetit Senatit për Shërbimin Ushtarak, ku u pyet për kërcënimet e reja që Rusia po paraqet për Europën. Rasti më flagrant ishte ajo që u konsiderua si një tentativë për grusht shteti në Malinezi në tetor të 2016-s, teksa vendi zyrtarizonte antarësimin në NATO. Autoritetet arrestuan 2 shtetas rusi organizator, në një kohë që Moska kundërshtonte ashpër antarësimin. Dora e Moskës shihej edhe prapa krizës politike 5 mujore në Maqedoni pas zgjedhjeve të dhjetorit 2016 që u fituan nga pro-europiani Zoran Zaev. Policia e Fierit ka zbardhur zhdukjen e një 36 vjeçari vitin e kaluar. Hetimet zbuluan se ai ishte vrarë nga shoku i tij i ngushtë, i cili u arrestua 2 ditë më parë. Babai i viktimës thotë se djali u vra në gjumë pas një konflikti për qeran. Është vrarë në mënyrë të pabezë dhe makabre. Trupi u gjeti skeletizuar 8 muaj pasi u vra nga shoku i ngushtë. 36 vjeçari Kreshnik Beshiraj dhe Albert Zeka jetuan 2 vjet në të njëjtën banesë, të cilën e kishin marrë me qera. Zeka për arsye që nuk i tregonte nuk mund të kthehej në vendlindje. Për familjen e Beshirajt ishte si djali i shtëpisë, por kjo nuk e pengoi për t'i vrarë djalin në gjumë dhe në mënyrë çnjerëzore. E kishte vrarë në gjumë natën, e kishte marrë. Në makinë në krahun e njëjtë zotë, e kishte vendosur. I gjymtuar nga sëmundja 70 vjeçari Beshiraj nuk nguroi të kërkonte të birin në dyert e policisë për 8 muaj me radhë, edhe pse sikurse thotë, përballej me indiferencën pikërisht për shkak të gjendjes së tij fizike. Ma jeti ishte kështu, as nuk më sjallam. Ikja. Edhe djali i vogël, po bëm një muaj, ju qef kësaj pune. 3 ditë përpara se të vritej dhe të masakrohej nga Zeka, 36 vjeçari Beshiraj kishte vizituar të Atin dhe i kishte thënë se do ta nxirrte Albertin nga banesa, pasi nuk paguante qeran. Zeka dhe Beshiraj janë njohur në Belgjik, ku mendohet se kanë qenë në burg bashkë. Policia tha se Zeka i arrestuar 2 ditë më parë, e ka vrarë shokun e tij me një çekiç, e më pas e ka transportuar trupin me makinë në afërsitë të fshatit Daullas, aty ku ai çoi edhe policët që gjetën skeletin e viktimës. Pas kësaj Zeka largohet nga Fieri dhe jeton në Tiranë i qetë deri në janar të këtij viti, kur policia nisi hetimet që zbardhën ngjarjen e 22 qershorit të vitit 2017. Një i shumë kërkuar nga ana e autoriteteve italiane për vrasje është kapur këtë të premte nga ana e policisë së Dibrës. Ai është Argit Turshilla, 25 vjeç nga Maqellara. Turshilla kërkohej nga Interpol Roma pasi 3 vjet më parë gjatë një vjedhje ka vrarë një shtetas italian. Pas arrestimit, 25 vjeçari pritet të ekstradohet në Itali. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet shqiptare. Me mbi 20 milion klikime çdo muaj, në çdo moment, mësoni gjithçka me tvklan.al, vetëm me një klikim në aparatin tuaj celular smartphone, në aplikacionin TV Klan, lajmi i ditës në kohë reale, ju vjen me anë të një njoftimi automatik. tvklan.al, i pari dhe portali televiziv më i klikuar në Shqipëri. Klan, televizioni shqiptar më i ndjekur. Kalojmë informacionet tona tashmë në Prishtinë. Aty duket se ka ndështuar negociatat me listën serbe për të siguruar votat në lidhje me votimin e marrëveshjes së demarkacionit me malin e Zi. Kreu i kuvendit Kadri Veseli shes si shpresë të fundit lëvizjen vetëvendosje. Shumica parlamentare në Kosovë ka hequr dorë nga votat e listës serbe për të ratifikuar marrëveshjen e demarkacionit kufitar me malin e Zi. Këtë e lat kuptohet kreu i kuvendit Kadri Veseli, i cili shpresat i ka tani tek vetëvendosja përpara përcaktimit të datës për seancën. Për arsye se po duhet konsenzusi, na duan
disa vota, vetëm një reflektim i një pjesë të lëvizjes vetëvendosja dhe kishim shku drejt në seancë. Lëvizja vetëvendosje është kundër marrëveshjes, ndërsa kryetari Albin Kurti kërkoi gjatë një tyreze me ekspert për këtë çështje rishikimin e metodologjisë së gabuar të përllogëritjes së zonës kufitare. Nuk mund të korrigjohen 8.000 hektar. Mund të korrigjohen 8 hektar. Dhe kur ata thonë se do të bëhen korrigjime eventuale, e kanë fjalën për korrigjime minimale. Nuk e kanë fjalën për hapësirën e madhe territoriale që e humbim ne. Shumicës parlamentare i duan të paktën edhe 2 vota për të arritur 80 të nevojshmet për miratimin e ligjit të demarkacionit kufitar, që jap rrugë liberalizimit të vizave me Bashkimin Evropian. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka pranuar që të takohet me Kim Jong-un pas ftesës zyrtare që u bë nga ana e udhëheqësit të Koresë së Veriut. Donald Trump do të takohet me Kim Jong-unin. Shefi i Shtëpisë së Bardhë njoftoi përmes Twitterit se pranonte ftesën e udhëheqësit koreano-verior dhe se një takim dypalësh ishte duke u planifikuar. Ftesën Kim Jong-un ja dërgoi Trumpit përmes këshilltarit për sigurinë kombëtare të Koresë së Jugut, i cili e dorëzoi atë në Shtëpinë e Bardhë. Për data është ende herët, por takimi historik pritet të zhvillohet deri në fund të majit. Në postimin e tij në Twitter, Trump tha se Kim Jong-un e kishte mbajtur fjalën për të ngrirë aktivitetin bërthamor, siç ja kishte premtuar edhe delegacionit presidencial nga Seuli 4 ditë më parë. Korea e Jugut ka marrë rolin e ndërmjetësuesit mes Koresë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara për të ulur tensionet që prej më shumë se një viti rrezikuan shpërthimin e një konflikti bërthamor mes dy vendeve. Korea e Jugut dhe Veriut rivendosën kontakte duke u rikthyer përpjekjeve për riunifikim në fillim të këtij viti. Dy vendet garuan nën një flamur në lojrat olimpike dimërore të shkurtit në Korenë e Jugut, ku udhëheqësi komunist dërgoi të motrën Kim Jo-jong si përfaqësuesen më të lartë të vendit të tij. Vijon që të mbetet problematike situata në zonën e Nën Shkodrës si pasojë e përmbytjeve atje. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka parë nga afër banorë dhe ka kërkuar nga qeveria që të shpallet gjendja e jashtëzakonshme. Edhe këtë të premte mbi 2300 hektar tokë në fshatrat e Nën Shkodrës vijojnë të jenë të mbuluara nga ujë, ndërsa vetëm në lagjen Zadrim në fshatin Shirë që janë të bllokuara nga uji 26 familje. Problematike është situata edhe në njësitë administrative të Bërdicës, Velipojës dhe anës së Malit. Në disa akse kalohet vetëm me mjetet larta. Në zonat e përmbytura shkoi edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili kërkoi qeverisë që të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme. Duke marrë shkas nga gjendja e rënduar e qindra familjeve, Bashkia e Shkodrës, Qarku i Shkodrës kanë kërkuar shpalljen e emergjencës civile. Sikundër, ligji e bën qartë ka një përgjegjësi financiare për dëmshpërblimin e këtyre familjeve. Basha tha se përmbytjet nuk kanë ardhur si pasojë e motit, por nga shkarkimet nga kaskada e Drinit. Në një reagim të saj, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare tha se shkarkimet kanë qenë të kontrolluara dhe për shkak të rënies së prurjeve, në mesnatë do të mbyllen portat. Ministri Damian Gjiknuri ka tërhequr vëmendjen se Shkodra mbetet problematike se takon humbjeve në rrjet për energjinë elektrike. Rreth 2000 abonentë në bushat të Shkodrës do të përfitojnë nga investimet në stacionin elektrik 110 kV. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri dhe kreu i operatorit të shpërndarjes së energjisë Adrian Çela premtuan se gjatë një viti do të investojnë edhe 1.2 miliard lek për përfundimin e 4 fiderave të tjerë. Duke u ndalur tek niveli i humbjeve në rrjet, ministri Gjiknuri tha se Shkodra mbetet ende larg objektivit të vendosur. Investimet po vazhdojnë, pavarësisht nga një vit jo i mirë që kemi pasur vjet dhe që ka qenë një krizë e prodhimit të energjisë. Patjetër edhe pjesa e organizimit dhe menaxhimit në terren kërkon një punë më të mirë sepse Shkodra fatkeqësisht akoma mbetet nga qarqet me nivele më të lartë të humbjeve dhe që kjo gjë është e papranueshme. Ministri Gjiknuri tha se shëndoshja financiare e sektorit, por mbi të gjitha e operatorit të shpërndarjes dhe rritja e investimeve, do të sjellë ulje të humbjeve në mënyrë drastike dhe një qëndrueshmëri më të mirë financiare. Aksioni i Bashkisë së Tiranës për mbjelljen e pemëve të reja është rrirë përgjatë mbikalimit të Saukut. Kryebashkiaku Veliaj, së bashku me disa institucione në varësi të bashkisë, kanë mbjell 160 fidan të rinj. Veliaj tha se tashmë është faza finale e mbjelljes së pemëve, e cila do të kulmojë në 21 mars në ditën ndërkombëtare të pyjeve. Kryebashkiaku tha se Tirana është pranë thyerjes së rekordit me 100.000 pemë të mbjella.
Do të shohim tani se si paraqiten kushtet atmosferike. Kjo fundjavë do të jetë më e ngrohtë me temperaturat të cilat arrin deri në 25 gradë Celsius. Pas ditëve me shi, fundjava vjen e ngrohtë thuajse në të gjithë vendin. Sinoptikanët parashikojnë që në 2 ditët në vijim, temperaturat të rriten, duke bërë motin edhe të favorshëm për plazh. Fundjava do të dominohet nga moti i kthjellët, pashtu priten temperatura shumë të favorshme edhe për në Bregdet. Presim që maksimumi të shkojë të shtunën dhe të dielën në 24 apo 25 gradë Celsius. Surprizat e Marsit nuk kanë të mbaruar, pasi fundi i tij pritet të sjellë një val të ftohtë. Pritet që në 10 ditën e fundit të muajit Mars të kemi një 3-4 ditë shkëputje nga normaliteti i stinës së pranverës, ku pritet një rënje theksuare e temperaturave dhe nëse do të shoqërohet edhe me rreshje, do të shohim rreshje dëbore. Sinoptikanët kanë parashikuar se deri në fund të tij, Marsi do të ketë më shumë ditë me shi. Këtë fundjavë do të ketë ndeshje interesante në Super League. Partizani do të kërkojë fitore në përballjen me luftëtarin, ndërsa Flamurtari ka një përballje e cila konsiderohet si delikate në Laç. Klevis Dalipi të ëndra ju bë realitet në një moment të vështirë. Ish zëvendës trajner tek Partizani për 5 vite me radhë, 42 vjeçari u promovua si drejtues i bankinës. Në konferencën e tij të parë për shtyp, ai tregon arsyet. Unë njoh shumë mirë brenda skuadrës, mentalitetin e lojtarët dhe di se çfarë i mungon. Ndeshja e tij e parë do të jetë ajo kundër luftëtarit. Përballja e fundit ishte turpruese për të kuq që tashmë duhet të rikuperojnë imazhin dhe pikët. Ne jemi të dënuar që të fitojmë ndeshjet, pavarësisht shkallës vështirësisë, ne do të bëjmë më shumë në aspektin sulmues. Sepse për të marrë një barazim është shumë e thjeshtë, por ne barazimi nuk na vlen. Pas një barazimi dhe 2 humbjesh, Flamurtari do të udhëtojë në Laç në një ndeshje të vështirë. Shpërtim Duro gjithsesi ka besim se në fazën e 4 skuadra që drejton do të arrijë objektivin, pjesëmarrjen në Europë. Faza e 4 kemi edhe gjysmëfinalet të Kupës së Shqipërisë. Unë jam i bindur që kapacitetet e skuadrës që ka treguar gjithë sezonin do të shfaqë vlerat në këtë finish kampionati. Nëse Qyrimeri Kuksi do të preste Utën, trajneri Pakulte ka planin gati se si duhet luaj kundër dursakëve. Do të përpiqemi të luajmë kundër sulme dhe e di që kanë lojtarë të rëndësishëm, por futemi me besim në vetvete për të dhënë më të mirën. Lojtarët janë të vetëdijshëm për atë që ka ndodhur në ndeshjet e fundit dhe nuk vetë kënaqen. Kamza Vllaznia do të jetë një tjetër ndeshje interesante javës së 24, ndërsa Skënderbeu do ta ketë lehtë në Korçë ndaj Lushnjës. Duke pas diferencë të madhe pikësh, ndoshta ta vëjë pak atë emocioni që është deri në javën e fundit, por ky ka qenë pikësynimi jon kryesor që ta mbyllim sa më shpejt kampionatin. Skënderbeu dhe Lushnja okupojnë pozicionet ekstreme të renditjes së Superligës. Futbollisti Joao Pedro i Cagliarit ka rezultuar pozitiv në testet e antidopingut në 2 ndeshje të Serie A. Doping në Serie A. Lojtari i Cagliarit Joao Pedro rezultoi pozitiv në kontrollet e kryera në përfundim të ndeshjes me Sassuolon, e luajtur më 11 shkurt në Reggio Emilia dhe me Kievon më 17 shkurt në Verona. Mesueshori brazilian rrezikon pezullimin nga Komisioni Antidopingut, një goditje për Cagliarin që u mbet një nga lojtarët më të mirë të ekipit, me 5 golat realizuar në këtë sezon të Serie A. Me Joao Pedro shkon në 2 numri i futbollistëve me doping. Më herët kapiteni i Beneventos Fabio Lucioni rezultoi pozitiv në kontrollin e kryer, pas sfidës së 10 shtatorit me Torinon. Ai u skualifikua për një vit pas vendimit të Komisionit të Antidopingut i marrë në muajin janar. Së bashku me të u ndëshkua me 4 vite pezullim, edhe mjeku i ekipit. Arsenali ka mundur Milanin në San Siro në ndeshjen e parë të 1/8 të Europa Ligës, e papritur edhe humbja e Borussias së Dortmundit. Arsenali fitoi ndeshjen e parë me Milanin në Europa League të njëjtën në San Siro. Suksesi 2-0 i ekipit anglez u arrit me golat e shënuar nga Mkhitaryan dhe Ramsey. Milan nuk arriti të reagonte edhe pas zëvendësimeve të trajnerit Gattuso. Kjo është humbja e parë për Milanin në 2018. Me këtë rezultat Arsenal është më pranë çerek-finaleve të Europa League. Atletico Madridi ja doli të mund 3-0 Lokomotiven e Moskës. Saul, Diego Costa dhe Koke me golat e tyre bën që madrilenët të shikojnë më afër fazën tjetër. Lazio barazoi 2-2 me Dinamon e Kievit në Rom. Strakosha nuk arriti të pengonte dot sulmin e ukrainasve dhe tani për ekipin italian është më e vështirë. Salzburgu befasoi Borussian e Dortmundit, duke fituar me rezultatin 2-1 takimin e parë në Gjermani. Futbollisti i përfaqësueses së Kosovës Valon Berisha ishte shënuesi të 2 goleve për ekipin austriak. Ndeshjet e kthimit do të luhen të njëjtën e ardhshme.
Dhe së fundmi do të flasim për tendencat më të fundit të modës, ku duket se ngjyra vjollës është ajo e cila do të jetë më shumë në modë. Dimri është duke i lënë radhën pranverës dhe me largimin e të ftohtit edhe veshjet nëpër vitrina ndryshojnë. Koleksionet e reja me ngjyra pranverore u zën vendin atyre të dimrit. Ashtu si çdo vit, krahas tendencave në modele, zhvillohet edhe tendenca e ngjyrës. Sipas Pantone, liderit të certifikimit të ngjyrave, tendenca për pranverën e 2018-s do të jetë ngjyra vjollës. Vjollca ishte një nga ngjyrat më të përdorura edhe nga stilistët kryesorë gjatë javës së modës në Milano dhe Paris. Ngjyrat të tjera që do të përbëjnë tendencën e 2018-s pritet të jenë e verdha fosforeshente, roza e imët, e gjelbra arkadia dhe ngjyra e kuqe e domates. Ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh këtu në Klan. Faleminderit që qëndruat me ne.